Pije pak, ande, pije, se thojnë s'po që kanë minë me të drejtë. E, a s'pe noja? Jo, pen, mi thom. Besmiri pije se thojnë s'po kaloj kanë mirë me zveti. Apo, në vërtet, ajo pengojnë, pse kritika ka gjithmonë, për shembull, dhe kanë njerëz kur i shohim edhe komentet, edhe në emision, më shumë. Edhe në emision kur të bojmë diçka na për shembull, çfarë kanë njerëz ka të shame se njerëz çka kanë me bo tjetër. Po për shembull, çto me Xhenetin se na nuk e kena bo në atë në atë aspektin qysh na ka ardhur spontanisht, qysh, hajde e bojna, që kjo ka komente ma shumë negative se tjerat jo. A ju ndikojnë hiç komentet negative? Jo, valla, veç na dhon ma shumë përkrahje. A din vullnet me vazhdu ala. Se na nuk jena tu i bo dikujna keq. Na thjesht pe venit punës. Edhe kush don me kqyr, le ta kqyr. Bash, fiks. Edhe një formë tjetër qysh ju jeni edhe shembull qysh me shiju secilin sekond në vendin e punës, sepse dokni që jeni një pesëshe e pandashme, po në anën tjetër që ju bashkon jo mosha, po energjia që keni me njëni tjetrin. Është e rrallë, ndoshta me pa një grup tillë edhe një formë të tillë të bashkëpunimit në mes moshave të ndryshme, po me mendimet e njëjta edhe tu e shiju edhe tu mos, sepse e dim që shumë shpesh punëtorët ankohen. Edhe punëtorë cilët ndoshta punojnë më pak, ose punojnë punë në vende të tjera, jo rrugëve ashtu qysh e keni ju, që ndoshta me krahasu me pozitat të tjera të punëve, ju e keni punën ma të vështirë, edhe që ndoshta paguani më pak, po ju në të njëjtën kohë e shijoni. Edhe kjo është për me u vlerësu, sepse përveç faktit që e bëni këtë punë në të njëjtën kohë kujdeseni që me i bo edhe tjerët me qesh me videot e juve. Është problem me gjetë qështu ekip. Sinqerisht, se për me jena të lidhë qatë shumë që baki edhe gjatë vikendit se na e kem pushim, shpesh e bëjmë një termin një ku shimi apet pesit. A ka kërkesë me hy edhe najkush tjetër në grup? Po ko, po se kena një me marrë. Na kanë thonë plot. Edhe ekipe tjera, hajde e bujna një me neve, një me neve, po se kemi një me Veç me Erdonitën, pas ke bërë. Veç me Erdonitën. Veç me Erdonitën. Edhe na ka bërë një kofe, se këna thonë si ti bën 1 milion, ka thonë po edhe që s'na thirrë. A i ka bo 1 milion a? Po, 1 milion e. Okej, a një dhe që na në vend të Erdonitës i këna qitoj. Mirë, mirë është edhe kjo. Mas s'na keni punë toza mirë. Mas mirë është, janë Mas gota s'na të keni mira. punë toza mirë. Gota E, këtu në gota mirë. Gota ma mirë. Na keni bo hesap, faleminderit shumë. Po, veç se pive heq. Pije pak, ande, pije, se thojnë s'po që kanë minë me drejtë. E, a s'pe noja? Jo, pen, mi thom. Besmiri pije se thojnë s'po kaloj kanë mirë me zveti. A po don ketchup pak, Besmir? Jo, qartë, jo, Allah. Edhe, E, a jeni gjithmonë, a qëlloni gjithmonë një njëjtin ndrim? Po, Edhe ekipa në jonë punë? është bashkë, po. Në kompani, po, a? Okej. A u krytën telashet me komunën a ju? Ja, marrë farë llugët të shku. A llugët të shku, a? Edhe pak, edhe pak. Në të vërtet, po edhe nasi. Më shumë se ka. Ha? Kemi në qershor. Demi në qershor. Ka ndodhë pas një qershorit? Vendime se një merë, që i ka marrë. Okej. Se edhe na si qytetarë në të vërtet veç sa për informim, na s'po dojmë me thonë. Jo, është mirë edhe me cek për shembull se po na si qytetarë e kemi pas për ata që janë të Prishtinës edhe të rajonit që e ka pastrimi, kam pas një farë debati me komunën, se komuna thë kemi bo pagesat në komunë, pastrimi thë kemi bo pagesat në pastrim, edhe unë një mes qytetarë nuk e disha ku duhet me bo pagesat. Për momentin duhet më pagu që ato ku kryet shërbimi. Po, Se na krymë shërbim, na duhet me të na duhet më bo pagesat. Komuna hala po thot që duhet në komunë. A komuna po, si firmë, i kena fitu në, se vete kanë votu në asamble komunale për më bo, me orë fakturimin firmë tonë. Ah, okej. Që të po janë probleme, për shembull, që sa po paguajnë komunë, këtë komuna pinol porës, s'po na jap. Asja e pastrimit, edhe që aty kanë ndodhur probleme që po merren edhe kontraktues tjerë. Na jena të mbjetu me shka po paguajnë qytetarët të na. Direkt. Në firmë. Po. Okej.